Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje studentë, nxënës dhe të gjithë ju që jeni të interesuar të mësoni gjuhën frenge. Bonjour à tous, bonjour mes amis, mes élèves, bonjour tout le monde. Ju dini që kam postuar disa video do video të thjeshta ku kemi spjeguar shumicën e folëve në frëngjisht më të përdorurat. Pastaj kemi spjeguar dhe librin Kafe Krem. Pra kjo është një libër taksini, është libër që përmban 36 mësime. Në përfundim të këtij libri, ju do të keni në nivel themi A2 të gjuhës frenge. Pra është libër që mësohet në shkollat e mesme të Shqipërisë, pra në disa shkolla dhe të Kosovës, pra përdoret në disa shkolla si ekzemplar për të mësuar gjuhën frenge. Është libër shumë i mirë, pra është libër që përmban pra çdo situatë ku mund të shprehesh frëngjisht në çdo situatë të caktuar. Librin do ta vendos është méthode française, do ta vendos në link poshtë ku mund ta downloadoni, pra dhe do të fillojmë të mësojmë frëngjisht me këtë libër. Pra siç thash, ky është libër që përmban 36 mësime, është i ndarë në kapituj. Ky leson 0 në këtë mësim paraprakisht nuk do t'i mësojmë numrat, nuk do t'ju bëj që të mbani mend pra numrat. Është mirë t'i shkruani numrat deri në 10, pra kjo na shërben për kapitullin e parë. Pra shihni kemi 1, 2, 3, 4, pra këta numra deri në 10, pra mësoni. Do të kalojmë fillimisht te unité 1 në frëngjisht, kapitulli 1. Pra siç thash, ky kapitull ka 4 mësime. Dhe në këtë kapitull do të mësojmë vous allez apprendre à saluer, do të mësojmë të prezantohemi, demander, dire le nom et le prénom, l'âge, les coordonnées et la profession. Do të mësojmë pra të themi emrin, moshën, të dhënat, në frëngjisht les coordonnées, pra les coordonnées janë të dhënat. La profession, professioni, dhe exprimer des goûts et compter. Pra do të mësojmë të themi në frëngjisht çfarë më pëlqen dhe nuk më pëlqen, pastaj do të mësoni dhe të numëroni në frëngjisht. Në këtë formë pra do të mësoni të thuani j'aime la nature, la lecture, le sport, pra j'aime le cinéma. Të gjitha këto pra do t'i mësojmë në këtë kapitull. Pra pas këtij kapitullit ju mund të prezantoni me një person, faire connaissance avec quelqu'un, mund të njiheni me dikë në frëngjisht, pra duke përdorur terma të thjeshtë të gjuhës. Pra ky është mësimi leson, siç e shihni, pra është leson 1 në frëngjisht. E kemi bienvenue. Në frëngjisht duhet ta dini që bienvenue nuk kupton mirë se vini. Pra do kështu që të shihet edhe në telefonat tuaj celular, me që shumica e shikime bëhen në telefona tani më. Pra bienvenue nuk kupton mirë se vini. Mund ta shqiptoni bienvenue. Bienvenue au Kosovo, mirë se vini në Kosovë. Bienvenue en Albanie, mirë se vini në Shqipëri. Kjo është çështja pra e bienvenue. Në këtë rast, pra kemi bonjour monsieur. Bonjour, mirëdita. Në qoftë se dëshironi të shikoni përshëndetjet, shkoni dhe shkruani përshëndetjen në frëngjisht, keni një mësim ku shpjegohen përshëndetjet. Bonjour monsieur, vous vous appelez? Pra në këtë tani më ju referohet si formë pyetëse duke pyetur si quheni, pra si quheni ju. Ju e dini që je m'appelle në frëngjisht, pra po folja s'appeler është folje vetvetore, që nuk kupton i referohet të vetvetes apo veprimi bie mbi vetveten, duke thënë unë quhem je m'appelle. Pra në këtë rast është forma dytë e shumësit vous vous appelez, ju quheni. Doucet, Yves Doucet. Et voici ma femme Alice. Et voici ma femme Alice. Voici në frëngjisht përdoret et voici ma femme Alice, pra dhe ja gruaja ime Alice. Kur kemi një person që është i treti dhe nuk e njohim, atëherë duhet të prezantojmë themi dhe ja. Et voici mon ami, dhe ja miku im, ou bien voici ma femme, e shihni ma femme Alice. Et voici ma femme Alice. Pra ju mund ta përsërisni, et voici ma femme Alice. Bonjour madame.
Pra mësuat madame, zonj, monsieur, zotri. Pyetja, vous vous appelez, et voici ma femme Alice. E të në frëngjisht është lidhës, pra lidhëza dhe që përdoret në gjuhën shqipe. Si kur në anglisht që e keni, dhe në frëngjisht pra është e të, lexohet vetëm e voici ma femme Alice. E dhe ja gruaja ime Alice. Pra ju mund ta lexoni edhe një herë. Pra lexoni këtë mësim edhe një herë apo këtë paragraf. Pastaj kemi pjesën e dytë. Bonjour, je suis Alice Doucet. Vous êtes Madame Falco. Bonjour, je suis Alice Doucet. Vous êtes Madame Falco. Duhet të shikoni dhe folën jam në frëngjisht, pra zgjidhimin e folës jam, kur themi unë jam ti ai është, pra e keni në frëngjisht zgjidhimin e folës jam në mësimet e mëhershme. Shikoni pra, do ta postoj playlistën në link poshtë, shikoni linkun poshtë, do ta gjeni pra folën kam jam dhe gjitha folet që përdoren, pra folet e thjeshta. Pastaj keni edhe një mësim të mësojmë të lexojmë frëngjisht, pra ju ku mund të mësoni se si shqiptohen e disa nga diftongjet, pra o në, o u, pra si shqiptohen. Oui, je m'appelle Nicole Falco. Oui, je m'appelle Nicole Falco. Aldo, mon mari. Mari në frëngjisht burri, femme gruaja. Femme edhe mari. Aldo, mon mari. Aldo burrim. Arnaud. Non, Aldo. Il s'appelle Aldo. Ai quhet Aldo. Il s'appelle Aldo. Non, Aldo, il s'appelle Aldo. Pra lexoni dhe këtë mësim, përktheni paraprakisht, do të ishte mirë që të mos e përkthej unë, pra të mundohuni ju ta përktheni vetë, me që ka, pra nuk ka fjalë të panjohura, nëse ka ndonjë fjalë panjohur, vetëm shënoni, pastaj ju ndihmoj si shqiptohet dhe çfarë nuk kupton. Qui est? Qui est? Në qoftë se dëshironi të bëni pyetje në frëngjisht kush është, atëherë referohet qui est. Pra lexohet qui est. Përgjigjja çdo herë pra referohet me formën se. Se Aldo. Qui est? Kush është? Është Aldo se. Pra kjo forma se përkthehet se është. Është Aldo, Aldo Falco. Aldo, il est italien. Il est italien. Pra pyetet, është ai italian? Pra mund të përkthehet, është ai italian? Oui. Po. Non. Jo. Oui. Po. Oui. Et elle, c'est Nicole. Elle est française. Oui. Et elle, c'est Nicole. Elle est française. Dhe ajo, pra tham që e të është lidhë në gjuhën frënge dhe përkthehet dhe ajo është Nicole, ajo është franceze. Pastaj kemi këtë pjesën këtu, tu t'appelles Giacomo, pra të kë shqiptimi e emrave, kjo është emër italian, do ta lexojmë si Giacomo. Tu t'appelles Giacomo, tu es italien, tu es italien. Pra përveç këtij nacionaliteti, pra ne do të mund të morim dhe në nacionalitetet e tjera. Për shembull, tu es albanais, tu es français, tu es italien, tu es japonais. Pra çfarë do nacionaliteti që ne duam, pra mund ta vendosim këtu. Oui, oui, je suis italien. Oui, oui, je suis italien. Pra unë jam italian. Tek pjesa grammatikës le verbe être au présent, kemi foljen jam në kohën e tashme. Ju duhet të zgjedhoni foljen jam në kohën e tashme. Pra, e zgjedhoni foljen jam në kohën e tashme. Këto janë të vendosura vetëm 3 vetet e para të njësit. Mundohuni pra dhe shumësin, me që këtë folje e kemi shpjeguar paraprakisht. Pastaj pra ju mund të ushtroni dhe foljen quhem në frëngjisht. Në qoftë se vendosim një pyetje comment, pra si, atëherë comment tu t'appelles si quheni, je m'appelle, ju përgjigjni dhe cekni emrin. Pastaj forma masculin e feminin, pra është forma mashkullore ku përdorim il dhe elle, pra elle ajo, il ai. Il s'appelle Yves,
Elle s'appelle Alice. L'interrogation avec qui pour une personne. Forma pyetëse me ki. Pra ki në frëngjisht në kupton kush. Pra shini kjo ki këto? Qui est, kush është? Ju përgjigjeni se Nicole, është Nicole. Pra të shohim kemi një ushtrim këtu tek pjesa, pra ju mund të përdorni pra t'i thuani tu që mësuan, bonjour, mund t'i lexoni këtu. Pastaj tek pjesa ushtrimit qui est, completi les phrases avec le verbe être présent. Kompletoni fjalit me foljen jam në kohën e tashme. Pra zgjedhimi folës jam, je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, il, elles sont. Pra shikoni zgjedimin e folës être, pastaj shënoni këtu në këtë pjesën, pra mundohuni ta zgjedhni. Mos i merrni për bazë pra këtu që janë të shkruara me laps, sepse disa janë edhe keq, pra janë gabim. Pra bëni nga fillimi, mund t'i bëni edhe në fletore, pra merrni një fletore dhe një laps, kjo do t'ju ndihmojë shumë që ti memorizoni fjalët më shpejt. Pastaj kemi trouver le mot et compléter, gjeni fjalën dhe kompletoni. Duhet të gjeni pra te kjo pjesa duhet të gjeni se çfarë fjale mund të vendoset këtu. Pra pa më lart voici ma femme, pra ja gruaja ime Carla. Në këtë formë pra shënoni këtu femme. Pastaj tek pjesa horizontale dyshi e keni çfarë kemi këtu, pra se Yves, mon, pra është një fjalë pra që përmban katër shkronja dhe shënon aty. Pra mundohuni ta kompletoni këtë jë, këtë lojë, këtë anagram në këtë formë që është shfaqur. Dhe pastaj mund t'i bëni disa ushtrime tek pjesa e komunikimit, communiquer, à vous, saluez votre voisin ou voisine et présentez-vous. Pra mund të thuani bonjour, je m'appelle, e thuani emrin tuaj. Pastaj nationalitetin, je suis par exemple kosovar, ou bien albanais, ou bien albanaise, për shqiptare. Et vous, dhe ju. Pra mund të pyesni njëri tjetrin duke përdorur terma të thjeshtë të gjuhës. Pastaj mund të përdorni edhe pyetjen qui est, pra kush është. Pra kaq për këtë mësim nuk ju sugjeroj të mësoni diçka tjetër, përveç se duhet ta mësoni foljen kam dhe jam në frëngjisht, pastaj do të ishte mirë të mësoni foljen s'appelé, foljen quhem, dhe ta lexoni edhe disa herë këtë mësim, pra një herë apo dy herë, dhe t'i plotësoni ushtrimet që ishin më poshtë. Pra në mësimin e radhës do paraprakisht me mësimin do të vazhdoj me mësimin qui est. Pra qui est, ky është edhe mësimi i dytë. Kaq për këtë mësim, më ndiqni edhe në mësime tjera, pra që të shkojmë gradualisht dhe të perfeksionojmë gjuhën frënge në mënyrën më të mirë.